doktor, do čaj. Ko smo pijedli, da do... No šta? A te porkeće, to više raki. Ja idem, no piš da ti traki. Zato što da si sam uši. Da dom. Sa koliko će njim? Sa? Sada. No, no, to je. Prit, prit, prit. E, ti kurir da mi to an. Endi ište Đalvira Petrovna, no, no, i Sonja se. Kurom te, jo, ti jer da po mi. Dimar postojalo, nje dimar tjetar, da me tam nim bil tjetar vjet. No, što je da mu tjetar? Nekam prišel šum. Що? Театрі ще й рій, пашом, якусь та ні, є плякур пак. Я пойду кільки ватку курить там, де. Я постаю, доктор, і дашо, ти піраки! Кендрош. Ага, фронда, я дведу, брат, я до мірі. Jam lodur, dedo. Që në më njësë se gjerë natërë në këmë. Nuk dishtë do të që si. Bile edhe natërën, kur një shtrije dhe mëlluar me badanije, ke frikë se mos të trasin për sëri të kësë muri. Asë një ditë e lirë. Si të mos plakët një riu. Veç kësa jeta vetë është e nëzicme. Pa kuptime, fliqëm. Këto njerës të qutiqëm, pa e kuptuar, do është dhe veti qutiqëm. Po falë zotit, endi nuk jam buda o lepsur. Mëndin e kam mende në vëndës. Betëm djenjët si ku m'jam pjerë. Asë gjë nuk nuk nuk, nuk kam nevoj për asë gjë. Nuk dua, nuk dua asë njëri. Vetëm, ty të dua, dedo. Do të harsh? Je, je. Përkresh më veta në Malicko, sepse kishë rënë epidemi, tifa e morit. Në për shtëpiza, njerëzit ishë një shtrirë njëri përmi tjetëri. Ishte pislëk, erë të keqë, tymë. Vi që i shtrirë për dhejë atje bashkë me të smurin, edhe dërkucët për në atë vëndë. Brodha tërë ditën dhe u këputan këmë. Pa e vërë një ngojë. Po e me të ardhur në shpi, mësollë një manovrator të kurudës. Shtrirë në tavëli, një që ti bëjë operacionin, kurse e i... A i zi për i natë më desë me t'i dhe në kloroforme. Bravo. Ka ndërgjegjes, si kur të kisha shkaktuar vdekin me qëllim. Dhe zëtë. Ata që do t'jetojnë 100 ose 200 vjetë pas nesh, të cilve ne po uhapim rrugën, a do t'na kujtojnë me ndë një fjallë të mirë me të dhe. Ja, ja, dere, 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 nuk do t'na kujtojnë, nuk do t'na kujtojnë. Njerëzit nuk do të kujtojnë, por ty do të kujtojnë zoti. O, falemderit, falemderit, mire dhe. Oh,
fjetëm? Oh, shumë. Shkurë shtarë të profesori në të qoqët, jetëm shtur fare, ple, kohë pa kohë, zdi që më ndreqin ha, pi verë, sështë njështë, e. Para punoj bashkë me Sonja, nuk isha as 5 minuta kohët lirë, nëse tash unën vetëm Sonja, unë ha, pi, fle, rrithë, asë që... A kanë vënë regullat të reja, doktor. Profesori ngrihet në orë 12, në mëngjes çdo gjë është gati dhe e pres në ardhin e ti. Në parë hanë ndrekën në orë 1, si gjithë bota. Tani hanë në orë 7. Profesori gjithë natën shkruan në lexon dhe pa pandehur, ja, në orë 2 bie silja. Shtë shërroni i nderuari profesor. Çaj. Ja rejë të reja. A do të rejë shumë kë? 100 vjetë. Profesori ka vendosur të banon këtu. Ja dhe tani, ka 2 orë që shetisin. Po vinë. Eshti se po vinë. Bukuri. Panorama të mrekullueshme. Mrekullueshme, si që zi, ha? Së përmë njësëm në pëllë, papa? Pa tjetër. Urdronit pinçaj! Miqë të dashur, ma sili qaj në kabinet, sot duhet të bëj, akoma edhe të qka. Pylli do të pëlqej shumë. Pa tjetër. Si të malë e Marina Timofevna, kur bretë në fushë ose shëtisë në kopshti, plot hije. Aha, zotin, ko është e bukur, zoshtë të nërë. Të gjithë jetojmë paqe dhe harmonimi dhe, kështë na duhet në taj pra? Ashtu, ashtu. O, jam fëllësisht mirë njohës këndër qëshë. Si, një të time nuk kam parë femër më të bukur se kja. Ivan Petrovic, nuk ka në i gjetre. Asgjë. Ja, bile jam edhe pak më keqme që jam bërë plak. Nuk për asgjë, ha, pi, flej, pi, ver. Lomotisi plak ma tuf. Ja. Po, profesori? Po, profesori. Profesori si edhe më parë, rri në kabinetin e ti, dhe shkruan, gjerë natër vonë, apo deri në mëngjes. Nxihet e shkreta letër. O subjekt i mrekullueshëm dhe të ishte sikur të shkruan të autobiografinë e ti. Profesori, egoist, dietari, magjista, krapi, thuaj më mirë, jetën kë krapë që vliku në grosë ti të parë, a i nuk dëshërën të jetoj këtu, për s'ka se të shbërën, me që të jetoj në qytet nuk jam banë gjepi, më dje, a i thotë se është te për nervos, dëshërën të temë se është jash zakonisht i ljumëtur, jë mërë me menë, 25 vjeta i shkruan dhe lecën për artin dhe nuk kupton asë gjepë, absolutisht asë gjenë nga arti. 25 vjeta jeton me mendime të azuara dhe mërë me mend ka dalur në pension kërëjtësishti pa një uhur. Në më thëmë se 25 vjetë
A i shkruan për gjëra për cilat njerëzit e menqur ka ko që din, ndërsa budalen nuk mund zbulojnë aty atë gjë interesante. Po, dhe merë me menqës sjetën, si gjysmë përëndije. Duket se e ke... Duket se e ke zili. A po, po, kam zili, e kam zili, po të sukses të malë që ka të grace, sukses të plot. Ja, mërë me men, grua je e ti e parë, motra i me ndjerë, ka qenë një grua e urtë e bukur, ka qenë shvirë të male. Ajo, ajo ka patur më shumë adhuruar se që kishte ajë në zanësh. Ajo e dashuronte atë, dashuronte ashtu si dashurojnë engjit, engjit e vërtet. Më dje, groje ti e dytë, ju pëse e patësh, aja është e bukur, është e rejë, u martua me te kur aju plakë, por se i fali rinin, rinin, pastërtin, përse, përse? A i qëndronë bestike dhe profesorit? Për fatkeq, po. Po pëse për fatkeq? Sepse kjo bestikri është fare falso, aty... Ka retorik, por nuk ka logik. Të traftësh burin plak që nuk e duron dët, qenë ka i moralitet. Ndërsa të ndrydhësh në vetë, në shpirtin, në gjallë, në djenjë, në gjallë, kjo nuk qenë ka i moralitet. Banja, nuk të qenë kur fjetë këshu. Si t'je shlu? Kush të rathon burin ose gruas së shiri drejtë? A i mund të rathoj dhe atë dhevë? Vafle, vafle për këllë kojën. Jo, me leje, vajnë. Vafle, me leje, lutë, vajnë, me leje. Grua ja, miku të mesrë me ledasës, me njeri unë që dëshuronë. Sepse se të rishte pa mja ime jashtë. Me gjitha të unë, dhe tyrën time se harrova, gjërë mësote, dëshuroj dhe i qëndroj besnik. Që e ndimojme, me sa mundëm, dhe do të qitja tërë malin për... për të edukuar bijat e saj, që i kam atë që donte. Lumëturia, miku, po, jam me kokën lartë, doktor. Po, ajo të shfitoj. Bukuria në influencën e ligjeve të natyrës, u vish njeri unë që dëshkuron dhe u vdiq. Dhe që mbeti e saj? Më falë një qumë, në presë. Dado, ka nga dërë cëpë shatar, shko forë me ta. Shkruanit se është shumë smurë, ka romatizëm, migrenë dhe diçka tjetër. Unë e shosë e shëndosh e mirë. Djembrë me ishte shumë i smurë. Ankoj se i dhim një këmbët, po sot nuk ka një. Dhe unë kam bërë... Unë kam bërë 30 km. Të kënë cituar. Ska një, nuk është tjera parë. Atëherë më përqëndroj këtu gjërë nesër dhe... Do shta... Përja këpus një gjumi Quantum Satis. Shumë bukur. Gëzohemi shumë që do të rini të këne. Keni në grëndre? Nuk... Aja në nuk kam grëndre. Në këtë rast hani dhe drejtë. Në ta një jam në orë 7 drejtë. Vali Vanish. Pa më fali. Nuk më quen Ivan Ivanish, por Ilija Ilić. Ilija Ilić Telegim. Ose si më quen disa më quen edhe Vafla. Shkak se kam fityrë të vrarë lije. Unë e kam pagzuar Sonjën. Dhe burë ju e shkëgjësia e ti me një shumë mirë.
E, unë të shi jetoj këtu, në këtë që flikun tuaj dhe nëse më lejoni t'ju përmend me ha drekën bashkë me ju për çdo ditë këtu dhe... Ilija Ilić është ndimë si ju. Ullu. O, bo, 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 bo! Ç'ke dhe? Ka më harru t'i them profesorit. Ska kujtes fare. Pavel Aleksijevici ka dërguar u broshyrën e ti të re. E unë harrova ti them profesorit, gjë e të merësh me vani. Asgjë, asgjë s'ka të të merësh me dada, asgjë po pi qaj atje, dada. Unë dua të flasë. Po ne ka që 50 vite që po flasim, po flasim, po lexojm broshurat, s'po bëjmë asgjë tjetër, ka ardhur koha, bëjmë diçka tjetër, dado. Më falë banja, po ti ke mbrushuar fare. Ti ke qenë një personalitet i shkëllqyer. Personalitet i shkëllqyer. Personalitet i shkëllqyer. Po, nga i cili askush asnjëherë nuk ka marrë dritë. Personalitet i shkëllqyer, o zëtë, unë të shikam 27 vjeç, vitin e kaluar me qëllë mirë, so e sy që të mos shia jetën e vërtet, por tani me net të tërës vlen nga dëshprimi, nga zemrimi, që nuk kam atet shka mund të kisha. A duhet të kishe punuar? Kisha punuar, po nuk është i zotin së do njeri të bënë shkronje si perpetu mobile si ai profesorin ndëruar. Taja, Vanja. Ko e mirë, nuk bëm vatë. O e mirë për t'u varë njeri ju. Tik, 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 tik. E do, t'ke? Iku, pula la la mame. E kam fritë mos po e grabit në një la rasë. Besoj se do të vënojmë. Ku e lash se që patë me diçka... Se lash... Po, një da gjurë, am falë, a më posilish një gotër ati? Sure. Sepse më shtë do të një një, sepse atë në shpipi që... Qofse do të mund të vini të të kunë bashkë me Sofia Aleksandrovna, do të më zoni shumë. Kam një qiflik shumë të vogër, gjithë një e si kopshtin dhe filanishtin time nuk do t'gjeni edhe të rëtë. Më kanë thënë se i do një pyet shumë, dhe se aty mund të jeni shumë i do t'ishëm. Po valë, më pegon kjo gjë prirën duaj të vërtet. Ju jeni një? Vetëm një zot e di se cila është prirë e jo në vërtet. Êshtë interesant të punat, në? Po, është mjeftë. Shumë, shumë interesant. Ju duke një ende i rinë. Nga të pa më duke një rrëth 37 vjeqë. Pyll, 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 gjithë një pyll, kjo duhet jetë një gjyrë shumë monotone. Jo, nuk është monotone, është shumë interesantë për puna në pyll. Halvovic, mbjell zdo vit pyjet të tëra. Ka marrë medalje bronzi, ka diplomë, a i për kujdesen. A i thotë se pyjet,
e zbukurojnë tokën. E bën njeriu të kuptoj bukurinë dhe ndjellin tek ai një gjendje plot madhështi. Pyet e zbusin klimën e ftohtë. Edhe atje ku klima është e butë, harxohet më pak energji në luftë me natyrën. Prandaj edhe njeriu është më i butë, është më delikat. Edhe marrëdhëniet me gratë janë me delikatesë, janë me fish. Me bravo. Bravo, bravo. E pëlqyeshme për një pince. Që që i dashurim dhe të më lioni që unë të vazhdoj të ndes sobën me dru dhe të ndërtoj kasolla prej druri. Le ta zëmë se unë e lejoj që të pritet plan nga nevoja. Pse duhet shfarosen pyjet? Pyjet tona po përcasin nga spata. Bien për dhe miljarda pe. Zbrazën strofkat e egërsirave dhe poletezojgjve. Paksohet ose shterohet fare ujt e lumeve. Zhduket një ere për gjithmonë pejsazhet të mrekullueshëm. A nuk është kështu, zë? Pra duhet t'jesh barbar dhe pa arsye që të djegësh në sobën tënde këtë bukuri. Të shkatërrosh atë që nuk mund ta krijosh. Njeriu është i pajisur me arsye dhe me forcë krijojse që ta shumëzoj atë që është dhënë. Por gjë sot ai nuk ka krijuar, por ka shkatëruar. Pyet gjithë paksohen. Klima u prish. Çdo ditë më tepër toka bëhet më e varfër dhe më e shëmtuar. Ja. Kë më shikon me ironi. Po kur kaloi afër pyjeve të fshatarëve të cilët i shpëtova nga spata, ose kur dëgjoj fëshfërimën e pyllit tim të ri, të cilin e kam ngritur me duart e mia. Unë kuptoj se klima është pakës edhe në pushtetin tim. Dhe pas një mijë vjetësh, kur njeriu me siguri që do të jetë i lumtur, ndoshta për këtë gjë, ka përshtypje që diçka kam kontribuar dhe unë, dhe shpirti im mbushet plot krenari. Bravo. Duket se edhe koha erdhi dhe e kam për nderë që t'u përshëndes. Kur do t'na vini prap? E, nuk e di. Pasi një mëre. Ivan Petrovic, u sollët në mënyrë të padurueshme. Që u duhet të nga cmonit Aleksandrën duke folër për Perpetu Mobile. A kërë u rejnë? Nuk ka arsye se nuk është më i keq se ju. Sa për tani djetani? Sa për tani djetani? Edhe për taci edhe mërzi. Të gjithë e shajnë burin tim. Të gjithë më shikojnë me mëshirë. Êshtë fatë keq e shkreta e ka burin plak. Kështu shprej simpatia për mua, kështu. Sa e kuptoj atë. Ja se që da është trojit, ashti. Të gjithë ju i shkatroni parsyje pyet. Dhe së shpeti mbi tokë nuk ka për të mbetur gjë. Po kështu parsyje merë një qaf njerin. Dhe së shpeti mbi tokë nuk ka për të mbetur as besnikri, as pastërti, as aftësi për të sakrifikuar vetën. Këtë doni ju. Pse nuk mund të shikoni një grua me indiferencë, kur kjo nuk është i juaj? Këtë drejt, doktori. Të gjithë ju keni të prënda djallin që shkëtërën. Juve nuk juve i keqë, asë për pyët, asë për zoqët, asë për gratë, asë për njëri tjetëri. Nuk më përshirë tja filozofi, Helen. Doktori ka një fityrë të lodhur dhe nervoze. Fityrë interesante. Sonja si pëlqen? Si duket ajo e dashuron? Kur kam ardhur unë tu, ajo më ka vizituar 3 herë. Unë jam e drojtur dhe asë njërë nuk folla me të si duhet. Nuk i dhash rast për përkdheli. A i mund këtë kujtuar se unë jam e keqe. Do shta ne jemi miqi, Ivan Petrovic. Për arsye se që të dy jemi njerëz të mërzitsh, njerëz monoton. Mos më shikoni kështu, kjo nuk më pëlqen. Po, kur ju dashuroj, ju
dashurie ime, jeta ime. Unë Helenja mi sigur se ju kur nuk dhe t'i përgjishën i dashurisë ime, por më lejon Helenë vetëm t'ju shikoj dhe t'a dëgjoj zërin të uaj. Gataj, këtaj mund t'ju dëgjoj. Helenë, më lejon Helenë dhe mos më zboni. Helenë. Kjo është në durë! Kush është këtu? Sonja, ti? Jo, jam unë. A, ti lënë? Kam të dhimbje, pa durësh. Pak një parë në zori gjumi, dhe pashë ndërë sikur këmpën e majtë i kisha të kuaj. Dhe u zgjova nga dhimbje të torturonjëse. Është qërbë, më parë duhet t'jetë traumatizëm. Sa është ora të shti? 12:20. Nesër në mëngjes kërko në bibliotekë më t'ju shkovin, më duket se e kemi. Si? Nesër në mëngjes kërko më t'ju shkovin, më kujtohet se e kemi pasur. Po pse me zi marfrymë? Je lodhur, është nata e dy që nuk le. Thonë se Batyushkovit, angina pektoris ju kryua nga cerma. Kam drojse ose pësoj edhe nështu. O, preqëri e malkuar, e marrë dreqë e marrë. O, më vje për të vjell nga vetja. Edhe ju e duhet ju vje në veri, kur më shikni. Ti flatë si kur ne jemi fajtor që ti e plak. Ti e para që të vje në veri. Ti e re, e bukur, e shëndosh, do të rosh. Kujse unë jëmë gati ku fëmë. Pse, nuk e kuptojnë këtë? Êshtë budalëk, qëroj gjerë në këtë ditë. Po prisni, se se kam gjatë. Po. Nuk jam mirë, pash zotin pushon. Po, po, unë jëmë fajtorë që të gjithë rasë kapiten, mërziten, varosin në rëninë e tyre, vetëm vetëm unë jam i lumëtur dhe të i mirë, po pra, sigurisht. Heshtë, më nëzive jetën. A, të gjithëve më nëzive jetën, sigurisht. Kjo është e padurueshme. Tu e qdo nga unë? Asgjë. E po heshtë, pra. Êshtë të quditëshme kur pletë ajo plaka, ose aji Ivan Petrovici. Të gjithë të dëgjojnë. Po kur hapë gojnë unë për të thënë qoftë. Edhe një fjallë të vetëme, të gjithë fillojnë të ndihit vetën pa të keqë. Bire dhe zërim atyre u pengonë. Një të zëmë se unë jam antipatik, egoist, despot. Po valla nuk kam të drejtë, jem egoist dhe peqëri. A nuk e kam merituar? Më thuaj! A nuk kam të drejtë të kem një peqërit të qëtë, të kemë kujtësit e njërëshme, më thuaj! As kush nuk ti mund të drejta të tua. Ja, është frimë shumë. Tani do të bjerë shi. As kush nuk ti mund të drejta të tua. Unë doa tjetoj, me pëlqen suksesi, me pëlqen zhurma,
Dhe për qenë të jemi përmendur, kurse këtë është si në varë, si në internim, çdo minutë të merë mali për të kaluarën, për shkonë suksese e të tjereve. Ke frikë nga vdekje. Sonde më. S'kam fuqi. Kurse këtu, as të pyesin fare për pleqërim tënde. Prit, ki i durim. Pas 5-6 viteve do t'plakem edhe unë. Baba, ti vetëm ndrohe që të trisin doktor Astrovi. A i erdi ti nuk e pranove. E shëtuam doktorin kodë. I që më duhet të Astrovi? Aqë sa kuptoj unë nga astronomia, aqë kupton ai nga mjekësia. Po do sjellin fakultetin e mjekësisë për romantizmën tënde? Asë që duhet të bisedoj fare me atë lollo. Si të duash? Sa është ora të ashti? Gati një. U më zjetë, frima. Më jep i lachit me pika. Sonja! Po jo, këto, asë që mund kërkoj gjengjëri u për te. Unë së gjithë të ka njësë. Se ndoshta disave kjo ju përqenë, po të ludëm shumë lërë të qenë. Po ngrijem nesër herët, kam për të korur barën. Do të gjithë së rujë, Sonja. Helenë, shkoni, të pushoni, kam ardhën të ju zëmën tësaj. E, më së më lini me të ajë, du të me lodhë me të ajë. Të ljute, po kanë nevojt të pushojnë ka dy ne që s'kanë bërgju. Le të shkojnë të qlodhën, po shkojnë ti veta. Të ljute, të mos këndër shtonë. Në emër të miqësi sonë të më pashme, mos këndër shtonë, do të bishë dojnë më vonë. Në emër të miqësi sonë të më pashme. Të miqësi sonë të më pashme. Dhe e pajam. E da ashur mos më lime të ajdu të më lodhë e njallë. E kjo është, kjo është që shara. Por rubanë, me nëse është letë të shkrijesh për të pishuar. Asu shle, të gjithë se kërdisët, vetëm unë jam i lumë të rëdatë. E silansë. Sa më mërë mali, kur gjithë dhe lakteje, zëndra me hepohet, se si e prameje. Nuk i ndih fare. Profesor, kjo smundja juaj është e vjetër, vaja ke e vjetër. E ndjera vera Petrona, nëna e Sonjës, ishe rasti kur tërë natën nuk plinte, dhe shbrohej. Ju ka dashur shumë, profesor. Pleqët janë si fumi. A duan t'i më shërojnë, për përpleqë nuk ka njëri më shirë. Ajde, ajde, i dashër, ajde, t'jo përcjeli dërë në krevatë. Ajde, shrejnë, do t'u japë qaj,
me lule bliri të pini, do t'ingrohi këmbët dhe do t'i lutën zotit për ju. Ajde nga dalë, ajde i dashër, ajde. Shkoj, Marina, shkoj. Të shkoj, të shkoj i dashër, edhe mu më shpojnë këmbët, si me qenë të huoje. Vera ime, Petrovna, gjithë natën, qante, dëshpërohi, ti sonë ishe e vogët, budalaçka e dalës. Torturova me të, me zi qëndroj në kam. Ju torturuat me të ndërson me vetën time, dashëra ime. Ka tri net që s'kam bërë gjumë. Nuk vejnë mirë punët në këtë shtëpi. Profesori është nervozë, mua nuk më besonë. Nga ju ka frikë. Sonja zemrot me babanë, zemrot me mua. Ka dy javë që nuk më fletë. Ju e urrejni burin tim. Unë jam bushur plotë dhe sot 20 herë jam bërgati për qarë. Nuk vejnë mirë punët në këtë shtëpi. Ja është filozofi banale. Ivan Petrovic, ju jeni njeri i mençur, njeri me kulturë. Duhet ta kuptoni që bota nuk po shkatërrohet nga kusarët, as nga zjarët, por nga urrejtja. Nuk duhet të lomotisni, por duhet i pajtoni të gjithë. O, më parë, më pajtoni mua me vetë të time, dashra ime, e dashra ime. Ja, së shumë për torturohem, kur me ndoj se e kaluar e ime iku. Iku me gjërat kota, ndërsa e tanishmja më është të mërshme me kocirat e saja. Ja, për kene dashurin time, jetën time, unë nuk di shbë me to. Jetë ime pëshduket si tymi që bijen në gropë, dhe unë povtes. Ivan Petrovic, kur më flisni për dashurin tuaj, bëhem si shushatur dhe nuk di shbë me. Helen, o sa shumë për torturohen kur për në sektun këtë shtëpi, afer me, po të humbet edhe një tjetër, e juaja, qëfar prishti, Helen. Ivan Petrovic, ju i Helen. Ku është doktori? Aj, është atje, flete ku në nuk din. Së të pitë, po pëse kështu? Po edhe kjo është i jetë, Helen. Pa, nuk pinit kur dhe nuk flitë. Ska lidhje, Helen. Shkoj, do flini, sa më mërzitni, shkoj. Më lioni, vetëm t'ju shikoj, Helen. Dashuria ime, e mrekullueshme. Më lioni, Helen. Më lioni, Helen. Motra ime e ndjerë, ajo atër kishte 17 vjeqë, unë isha 37. Përse su dashurova atë herën të edhe, dhe dje kërkoj e dorë dhe tani dhe të ishte gruje ime. Dhe të binim dy të bashkë dhe ajo dhe të trembej nga bubullima. Unë dhe të thësha e dasur, ja ku jam unë këtu, mos u tremë. O që mendime, unë bile edhe po të qeheshin. Po pse jam plak? Pse? E urej, atë njeri, atë profesor Pavler, kam punuar për të si ka. Me vitet të tëre kam punuar për të dhe e adhuroja. Me atë mirim flisja për të, të gjithë që shkruan të, dhe fliste për mua ishte gjeniale. Nësha, tani, së është asgjë, flusk
sa pune, un jam i gënyrë, po! Jam i gënyrë që po të lajë. Babra! Vjeri! Vjeri, babra! Vjeri! Operacionet më të vështira edhe i kryej për bukurinë. Pikturoj plane madhështore për të ardhmen. Vajja, atëherë nuk më duket vetja se jam i çuditshëm, edhe e ndjej se duhet jem shumë i dobishëm për njerëzimin. Shumë i dobishëm, vajja. Kur jam në këtë gjendje, vajja, kam sistemin tim filozofik. Edhe ju të gjithë, o vëllezër, më dukeni si miza, si mikrope! Vafla, bjeri.
Po të gëzojmë vafle! Po do të pijmë vafle! Po do pijmë, rëzë të pijmë. Po o vrilë do isha anë gjithë natën me shumë qefë, po. Po kuptojni për se po flenë gjithë në këtë shpimë. Pijmë të ashtë vafle! Lumë të vafle! Je i akorduar vafle! Shkojmë vafle! Na kemë kapetër dhe ca konjak edhe sa të këdhjet, do të shkojmë në shtëpinë të ime, vafle. Nuk ka kuptim të dhejmë këtu, vafle. Më falni, ju. Ju lutë më falni se jam edhe... jam edhe pa gravat. Ju lutë më falni. Po ti da e vanja prapo dhe e me doktorin. Nështë ka i e për moshën që kemë? Nuk ka të bëj fare moshe këtu e dashurë ime. Njerëzit kur nuk ka një jetë të vërtet, atëherë jetojnë në iluzione. Ne po na kalë vëtë bari nga shilë? Ti fletë për iluzionë. Ti ke lo fare punën, da javani, o po kuroj vetër, u puta fare. Dashrë ime, ti më shikove si ku se motra ime e ndjerë, në në ite, ku është ta jetë për vikë. A, si kur të dinë ti, si kur të dinë ti. Qëfar të dinë ti? Asgjë, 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 u përshkoj, shkoj, shkoj. Mjalvovit? Mjalvovit? Po, në vërdojnë. Një minut. E ta shti, lutë, një minut. Një minut. Një kemi pak problem. Qërë dhe rani? Vetë pini një për qenë, por nuk duhet t'jep një dalë, se i bëndonë. Mos më thristi më për baban të uaj. Qërë? Unë e them që ka cerë. A i thot traumatisë. Unë i lutëm të shtrijet. A i rjullur. A i so, asë që foli fare me mu. Ka është lastuar. Baba i ka patur sukses të madh me gratë, edhe ato damat e veta i kam përgëdhelu. Diva.
sot nuk kam ngërën asgjë fare, vetëm kam pirë, kësa ja. Mundem? Nuk ka njëri, edhe mund të flasim hapur. Një sekundë të një. Mua më duket se... Edhe një muaj. Do të më zihej fryma në këtaj. Baba juaj nuk merret me gjë tjetër vetëm se me romantizmin e tij edhe librat. Daja juaj po gjithmonë i mërzitur. Dadoja juaj edhe në fund njerka juaj. Çfarë ka njerka? Tek njeriu gjithçka duhet jetë e bukur, Sonja. Edhe fytyra, edhe veshja, edhe shpirti, edhe ndjenjat. Ajo është e bukur. Edhe asgjë më tepër, nuk është kështu. Unë ndoshta mund gjikoj edhe te për ashpër. Unë i them të drejtën, jam mërzitur nga jeta, ashtu si edhe daja juaj. Ne të dy po bëhemi njerëz që... Njerëz janë kohemi gjithë një, Sonja. Po pse janë kohesh? E pse... Jetën në përgjithësi e dua, por jetën tonë, jetën... Jetën provinciale, jetën mikroborgjeze. Nuk mund t'a duroj dhe e urej me mishë e shtirë. Përsa i përket jetës time personale, Sonja? Nuk kam asnjë lloj pretendimi, nuk pres asgjë prej saj. Nuk pres asgjë prej saj. Njerëzit nuk i dua, Sonja. Asnjë. Kam një ndjenjë të veçantë vetëm për dadon tuaj. Qumë të sa duket më ka ngelur në kujtesë nga e kaluara. Kurse fshatarët. Fshatarët janë të pazhvilluar. Nuk tinë të jetojnë. Ndërsa me intelektualet është vështirë të merresh vesh. Ata të lodhin. Gjithë të njohurit tanë, të mrekullueshëm, nuk shohin më lartë se sa hunda e tyre. Ata janë tamam budalej. Kurse ata që janë më të fuqishëm edhe më të zgjuar, më të mëshur, janë histerik. Ankohen gjithë një. I urrejnë të gjithë! Lëse unë, Sonja, unë duhet pyet. Kjo është e qëtëqme. Unë nuk kam ishë. Dhe gjithashtu në qëtë e qëtëqme. Nuk ka, Sonja, marrëdhënie të vërteta, të qilta, të lira, kundrejt natyrës edhe njerëzve. Ska edhe ska! Po ju lutëm, shumë mos pini, mo ju lutëm. Po pse? Juve nuk ju shkon. Ju jeni i hishëm.
keni një zë shumë të ëmbël. Do të them edhe më tepër. Ju jeni më i bukur nga të gjitha një. Sonja. Mos u bëni si njerëzit e zakonshëm që pinë dhe luajnë letra. Juve vete keni thënë që njeri u nuk po krijon, po e shkatron atë që i është dhënë nga lartë. Pse e shkatroni vetën tuaj? E ju lutem shumë mos. Shaja. Unë nuk do të pina. Më jep një falënderit. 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 Ja të këtë më bastë. Bastë. U bërë e së. A shikonë, së një të lutëm unë jam... Në fare e së. Dhe i tirë do të mbetem deri në fund jetës time. Ja kështu, të të vazhdojmë. Atëherë, unë... Nuk them koha ime iku, nuk është vonë më për mua. Jam plakur, soja, jam lodur, jam bërë banal. Mi janë pirë të gjitha ndjenja, soja. Unë nuk mund të dua më njëri, unë nuk dua njëri dhe nuk kam për të dashur ma. E vetëme gjë që më të reqë akoma është bukuria. Nuk jam indiferent ka shisaj, soja. Për shumë, do të donë të Elena Andrejevna mund të më silë të mëndin në vërdal brënda 24 orëve. Kjo... Nuk është dashuris, të vjetë. Të shkenjë? Pse që anë? Ja shtu, Sonja... Për kreshma më tih një smurë në kloroform. Po këtë duhet të haroni, tani. E, po... Mjel Vovic... Për të rëni? Më thoni, më luta. Po të kisha unë një shoqë ose një motër më të vogën. Edhe të asëm se ju dashuron të juve. Qëfar shëndrimi do të marë? E të këtëm asë një qëndrimë, Sonja, nuk... Unë... Mësë më mëndohë, nuk mund më të dashurojë, Sonja. Mëse nuk mund të mendoj më për gjërat të tila, pra daj... Jam të mirë. Jam të mirë të lëmbesh, sepse... Sepse... Nëse vazhdojmë, pastaj mundet... Së më fazë gjë. Shpirti dhe zemrën i ka akoma të kyqur për mu. Po përse jam ka që lundur? Unë i thashe ti je i bukur, je i hishëm, ke një zëtë ëmbër. Valë nuk fola me vëndë. Kër i thash për motën ti me më të vogël, a i nuk e kuptoj. Sa e të meshme. E di që nuk jam e bukur. Një grua të dirën e kaluar tha për mua që ajo është e mirë. Është shpirt madhe. Po sa keqës është as pak e bukur. Si jam e bukur. Stuhia për shoj. Sa ere mirë. Ku është doktori?
Sofi? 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 Qërë kur dhe të mi mba një buzët barur? Ne nuk i kemi për asë gjithë keqe njëra tjetërës. Pse të jemi armike? Hm? Të tërave nuk e dim se. Po kjo? Një anëzovi që ngri dark. Ka dhe verë. Ja, të pim për mitësin to. Hm? Të pim po nga kjo botë. Kështu është më mirë. Atëherë, do t'i drejtojmë njëra tjetërës me ti? Me ti. Edhe unë kam dashur të pajtosh. Si kur po më vrisë në ndërgjirja, më falë. Sofi, po pëse qënë? Më kam gjesht të kotë. Sofi, më bërë edhe më të qaj. Sofi, e di, ti e zemruar me mua se me ndonë mos unë jam martuar me babajnë tënë për interes. Po të betohem se u martova me të Sejda Shurova. A një të rau që si njëri, si shken star, si njëri përmëndur. Unë besoja se ishte dashurie vërtet, nuk kam faj. Po ti, që ditën e parë më dënove me shikimin tënd të mençur dhe plëndyshim. Paqe, paqe li të Sofi, Sofi, duhet të besosh të gjithve, ndryshe nuk mund të jetosh. Duhet të bëj disa pyetje, po do më përgjigjesh si shoqe. Je lumtur? Nuk jam. E dija! E dija! E ti një pyetje tjetër, po do ta thua shapë. Po. Do doje të kishe një burrë të ri. Je si fëmi, po natyrisht. Pyet ti ta koma dhe të përgjigj doktorin. Po shumë. Vazhdoj dëgjoj akoma hapat e ti. Më delë për para syve fytyra e ti. Sofi, Sofi. Të duke të ku ka lajqe. Jo. Po të fajdi qka për të pyrë. Qka? A ishti mirë, a i di që s'ka, a i ndjët pyrë. A i shëronë të smu. A këtu nuk ka të bëja smikë si e s'pyrët. E da shurej me kuptoje. A i është talent. Oh. E di shdo këto talent. Talent është guxim, kokë që më ndonë lirisht. Horizont i qërë, e mbjellë pëmë dhe parashikoj që do të bëtë ajo pas 1000 vjetësh. A i ndërron lumëturin e njerëzimit. A të ki njerëz janë të rallë dhe duen dashur. A i pi, është nga ndo njeri vrasht, po kjo nuk ka rëndësi. Nuk ka rëndësi! Mendoj e veç farë jetë e bënë kjo doktor, këtu ka kaqë shumë balë, bërë shumë fëtot. Njerëzit janë të vrasht të ekër. Pra më shë 20 vjetë, e ka të rështirë të matë i pasër dhe esëm këtu. Sofi, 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 unë të uroj gjithë të mirë. Ti e meriton lumëturin, Sofi. Kurse më, unë jam personazh i dorës së dytë. Edhe në shtëpinë e burrit, edhe në romane, edhe në muzikë, kudo. Me një fjalë, unë jam vetëm personazh i dorës së dytë. Po të mendoj një lumë thellë, Sonja? Sonja, unë jam shumë fatkeqe. Nuk ka lumëturi për mua në këtë botë. Unë jam kaq i lumtur. Kaq i lumtur. Muzikë, dua muzikë. Pas
ko që nuk ka bluar që nuk jarë! Dua muzik, dua shumë muzik! Shkopjot e baban më se shqetë sa muzika! O, muzik, muzik, dua shumë muzik! Ka ko që nuk ka bluar në piano! O, dua muzik, shumë muzik! Zbën! Herë, profesori, dëshiroj që të mblidheshim gjithë këto në orë një. Një, pa një qerek, dëshiron t'i kumptoj botës diçka. Sigurisht ka diçka të rëndësishme. Në jasë gjithë ka të rëndësishme, vetëm shkruen në qepur e bëhet nervoz e jasë gjithë tjetër. Si nuk u pushoj goja? Gjithë ditën lomotisni, si su lëve. Unë po vdesë nga mërzia, asë diqë të bëj. Pak unë ka për të bërë? Për shambull. Bëj punë të shpis, jetë mësim, shërot të smurë. Kur ti dhe babaj nuk ishit këtu, unë dhe Daja Vanja shkonin në pazar dhe shisni një. Nuk mundem. Veç asaj nuk është interesante. Vetëm në romanet moralizonjes shkojnë mësojnë në shëroj pshatarët. Për si është i mundur që unë për një herë pa pasur ndo një shkak, të shkojnë ti mësoj ti shëroj pshatarët. Nuk mundet. Ta mamë këtë se kuptojë. Si është e mundur të mos shkosh edhe mos i mësosh? Ase mërzia dhe përtacia ja si smundje në gjitëse. Edhe Daja Vanja arri gjithë ditën të ndjek nga mbrapa si hije. Edhe unë i lash gjithë punët e mija, se duar që të bisedoj me ty. Jam bërë për tatë, së mundë. Edhe doktori tani. Vjen këtu çdo ditë, praktisi edhe pyë, edhe miksi. Ase je magjistare. Dhe dashurime, në dejtë tuar gjithë gjak shtoj zavale e... Beoni shtoj zavale dhe të pak të ndashuroni një herë një jetën tuaj. Dhe tregoni atje që jem bani në vetë, kështu që herë profesori dhe ne të mbetim gjithë me gojë hapur. Mjaftë, sa e kërë po flisni? Lutem, më falë, mos qaj, më falë, të lutem. Dhe anë që t'ishtë njëri, unë nuk do duron të kaqë shumë. Në mëngjes kam bledhur një tuf të rëndafil për ju. Janë të rëndafilat të mrekullueshëm. Janë trëndafila të mrekulluashëm, thash trëndafila vjeshte, janë trëndafila të trishtuar! Trëndafila të mrekulluashëm, trëndafil të trishtuar. Po është doktori, në domën e Daja Vanjës, po shkruan diçka. Duhet që t'bisedoj me të për çfarë. Për çfarë? Po si për çfarë? Mjaft. Ja me bukur. Po ti ke flokë të bukur. Po gruaja s'është e bukur, i thonë ke flokë të bukur. Ke sy të bukur. Kam 6 vjetë që e dashuroj. E dua më shumë se nënën time. Dëgjoj hapat e ti. Ndjej të shtrënguarin e dorës e ti. Edhe natën presë, më duket si kur do t'hy brënda. Tani, a i vjen këtu shdo t'i, por nuk më vështronë. Nuk ka maskër në ari, nuk e zotroj do t'më vetër. Edhe dje, nuk u përmbajta do dhe athesh Daja Vanjës se e dashuro. Poj? Nuk e vërë e farë. Është njëri i quditëshëm.
çfarë. Më lejo të flasur me të. Do t'i flas me kujdes, duke ja hedhur fjalën. Në të vërtetë, sa mund të pres njeriu pa ditur gjë? Më lejo. Nuk është e vështirë të merret vesh nëse të dashuron apo jo. Unë do t'a pyes me kujdes, nuk ka për t'a vënë re. Ne duam të dim po apo jo, ha? Në qofë se nuk të dashuron, më mirë të mos vinë. Është më mirë kur nuk e shë. A i tjeshtë të më tregoj disa skica? Shko thuaj se duat shia me të. Në më tregosh pas taj gjithë të vërtet? Sigurisht. E vërteta, si do qofta, nuk është më vështirë se sa kur njeri u pret pa ditur gjë. Ki besim të gule dashur. Po, do t'i them se do të shosh skicat e ti, e? Më mirë kur s'di gjë njeri u. Me gjitha të shpresa. Si the? Asgjë. Ai nuk e dashuron, kjo është e qartë. Po pse mos martohet me të? Ai nuk është e bukur. Po për mjekun e fshatit dhe për moshën e tij, ajo do të ishte një grua e pastër e mirë. Jo. Unë e kuptoj të shkretën vajzë. Këtu njëri në përshjel një mërzit jashtë zakon shumë. Në vendset e ndë njerës, predin sa si njollat për kime, nuk dë gjonë gjithë tjetërve të se banalitete. Dhe ja, nga ndo njerë, vjena e njeriu që nuk gjanë me të tjerët. Ajo është i bukur, interesant, i pashëm. Me ardhjen e ti të duket si ku delëna a qartë në mes të rësirës. Ti në shtrosh një njeriu ka që të reqës, i të harosh. Po më duket se vë mua të reqë dhe mua pak. Po më rëzitëm pa të. Da e vanja thot, të pak të njerë në jetën tua e një lirë. Ndo shta kështu duhet. Të fluturaja largë jush si zogë, largë fytyrave tuaj të përgjumëra, e të harroja se ndodhem në botë. Një jam frikat sake, unë jam e trojtur, mua më në torturojnë dërgjegja. Haj vjen qdo ditë këtu dhe unë jam arme me në pse vjen. U jam gati t'i bindë në gjunë Sonjës, t'i kërkoj në gjesë, të shajtë me, Sonja më falu. Mirë dita. Mirë dita. Ju donit qinit pikturën time? Po, dje më premtuat se do të më tregonit punën tuaj. E jeni ti? Po, sigurisht. Ku kemi libër? Në Peterburg. Shko për libër? Konservatori. Fali, por atëhere kjo për ju nuk është as pak interesant. Pse? Fali. Êshtë e vërtet që u pshati nuk e njo, po kam lexuar shumë. Lodhem fare sa më erën syt. E nga punën dhe vrapoj këtu. Ivan Petrovic dhe Sofia Aleksandrovna merren me llogari, kurse unë ulem afër tyre dhe shkaravis. Është ngrohtë qetësi. Dëgjohet vetëm zëri i bulkit që këndon. Kjo pjesë është e rrallë, vetëm një herë në muaj. Ashti, shikoni këtu. Kjo është pamja e rrethit ton 50 vjet më parë. Flora dhe fauna. Ngjyra e gjelbërt, më e hapur edhe diku më errët, tregon pyjet. Gjysma e sipërfaqes është e zënë nga pyjet. Mbi të gjelbrën, ku janë vizatuar disa rrjetat kuqe, ka pasur drerë dhi. E në këtë liqen, ka pasur miel, mapata, rosa, gjithë farë loj shpendës të njërë dhe të panjërë. Kafsh me brirë edhe kuaj ka pasur shumë. Këto janë shënuar diku në të sipërfaqe me ngjyrë të lehtë kafe.
25 vjet më parë, këtu është pyllëzuar vetëm një treta e sipërfaqes së tokës. Rri nuk ka më. Ama tre herë ka. Ngjyra e gjelbër dhe e kaltërt po paksohet e të tjera e të tjera. Pjesa e tretë. Kjo është pamja e rrethit të tashme. U zhdukën dhe drerët, dhe mjenmat, dhe patët e gërë, dhe gjirët e gërë. Pamja po degenerohet dhe nga dalë dhe sigurisht në bas 10 ose 15 vjetë është degenerimi do t'i t'i plotë. Unë kuptoj se në qofë se në vënd të këtyre pyjeve të shkatëruar, do t'ishtë ndërtuar rrugë, hegurulla, shkolla, fabrika, popullit do t'ishtë më i pasur dhe më i mëngjur. Por këtu nuk ka asgjë nga këto. Në rreth janë po ato këneta dhe mushkonja. Rrugë nuk kanë. Tifo, tifteriti, zjarret kanë qenë dhe janë akoma. Ky degenerim ka ardhur për shkak se njeriu ka qenë i dobët në luftën e tij për ekzistencë. Ky degenerim ka ardhur për shkak të plogështisë, të paditurisë dhe të mungesës së plotë ndërgjegjes. Është shkatëruar, gati gjithçka, dhe nuk është bërë akoma asgjë për ta zëvendësuar, kështu që në qoftë se unë shoh në fytyrën tuaj se këtu nuk ka asgjë interesante. Po më kuptoj kaq pak nga këto gjëra. Sigurisht dhe nuk jeni se çfarë të kuptoni këtu. Nuk ka asgjë interesante. Që thënë të drejtë, nuk e kisha mendim këtu. Më fali. Unë duhet t'ju pyes për diçka dhe jam i shqetësuar e nuk di si të filloj. Të më pyes? Po t'ju pyes. Po pyet që është pare pat keq. Rri, ha? Pyes për një person të ri nga mosha. Po. Dua të flasim si miq. Ndershëm, hapur. Të flasim dhe të harrojmë për subu fjalë, kështu? Po. Në dua t'ju pyes për thjesht trëndim me Sonjën. A ju pëlqen? Po, nderoj. Nderoj. A ju pëlqen si grua? Jo, nuk... Jo. Edhe 2-3 fjallë dhe japim fundë. Ju nuk e një vën rejqë? Asi. Ju nuk e dashuroni? Të e shonë si, ka e vërë. Lutëm, kuptojni këtë gjë dhe mos e janë i kuptu. Atëherë, unë të them se koha ime iku dhe unë nuk kam më se kur të... Në gjitha të në qofë se... Kur thatë për qarëve e kishit fjallë? Le ta harrojmë, ta zëmë se nuk folim fare dhe një suni. Ju jeni njëri i mençur, e kuptoni. Në qofë se ju do të më kishtë thënë 2 muaj më parë, ndoshta unë më kisha menduar, por tani, kur ajo vuan, atëherë sigurisht që, ndoshta, më falë, pëse mi bët ju këto pyëti mua? Ju jeni dinake. Qëtori të thoni? Po, po, të lutëm, dinake. Sigurisht që dinake. Ta zemë se Sonja buën. Atere, pëse më pëtët ju? Jo e dini fare mirë pëse vi këtu shdo ditë. Pëse vi edhe për këvi, ju këtë e dini fare mirë. E dashurë, gjëra qinë grabiciare. Mos më shikoni kështu. Unë jam harabeli vjetër. Grabiçare! Nuk kuptoj atë gjë. Punave e bukur me gëzof të bukur. Ju duan viktima, a? Kam 1 muaj që nuk bëj asgjë. I lash të gjitha punët. Ju kam kërkuar plot pasion dhe kjo ju... Naturisht, ju pëlqen jashtëzakonisht. Sigurisht, jashtëzakonisht. Atëherë, unë jam i mundur, ju këtej... Më fali, po këtej gjë e dini dhe pam pyetur.
Atëherë unë ju nështrojem, urdhëroni dhe në hani. Keni lojtur mësh. Jeni e drojtur me sa të duke. Unë jam më e mirë, le të qëndrojmë lartë se sa kujtoni ju. Ju betojmë. Unë sot do t'higi dhe nuk do t'dilë këtu, po... Ku do t'qieni? Flisni shpejt, ku? Mund t'hyj njeri, ju lutem, flisni shpejt. Se elegante, mrekullueshme jeni. Mje t'i një t'puthur. Mje afton t'puth flokët t'u e, mje t'haron. Ju betohem. Nuk është nevoja t'betohemi, nuk duhem fjallë të tepërte. Se bukur jeni. Jeni bukur, si qërisht. Shko qëtuar keni? Ju nuk jeni në vetë. Më thoni shpejt, ku do të shihni? A shikoni, kjo është e pa evitueshme, ne duhet të shihni. Duhet të shihni. Kjo mushirë, më lini. Qa të shihrë? Më thoni, nesër, në orë atë një. A, rrëte. Tek shtëpiza e rojtarit të pyllë në orë atë dy. A, po? Më lini, më lini, në orë atë të mëshme. Në orë atë dy. I nderuar Ivan Petrovic, koha nuk është e keqe. Në mëngjes ishte e pritur si përshi, por më pas do një djeli. Edhe vjeshtë në doli e bukur Ivan Petrovic. Dhe të lashtat nuk dollën keq. Vetëm një gjë. Dita sigurisht u zgjua. Ka 25 dhoma të përdha. 26. E, shpërndajnë të gjithë në përtodhe, s'mund të gjesh asë njëri. Elena Andrejna! Elena Andrejna! Tu jam? Qëfar të tha? Qëfar të tha? Flasu më vonë. Tha që nuk do të vimë këtu. Sot, edhe me smundjen, pa atë që s'mund të duroj fare është regjimi i jetës fshatarake. Një bot krejt tjetër. Ull, ull, sa një. Dë gjon? Da, da, ull një vedeti, ull një. Për mua sigur nuk keni nevoj, për shkojnë. Ti e këtu më i nevojshmi. Qëfar dëshironin nga unë? I me pëse zëmrojnë. Në qovë që ju kam ofenduar në njëherë, atëherë ju kërkej falë. Ullë, ullë, ullë. Ullë. Pra, zotrinjë për filloj. Juftova zotrinjë që të ju njuftoj, se këtu tek ne po vjen revizori. Ah!
prapë. Filem shakat me njërë. Uff, qështja është shumë seriozë. Lutrinje, ju blodha këtu që të më ndihmoni dhe të më këshiloni, jo? Unë jam njeri një shkencës i librave, vetëm praktike se kam njohur dhe se një fare. E nuk mund të vendos pa u këshiluar me juve. Pra, çështja qëndron kështu. Marit ondes, una nox. Unë që do të thotë, të gjithë jemi në dorë të Zotit. Unë jam njëri plakër i sëmurë, vetëm praktike se kam njohur, prandaj ka ardhur koha që ti rregulloj çështjen e pasurisë që i takon familjes sime. Jeta ime ka marrë fund, unë nuk mendoj më për veten, por kam gruan edhe vajzën. Të jetoj në fshat nuk mundem më. Ne si mi krijuar në fshat. Në qytet është e pamundur të jetojmë me këto të holla që marrim nga ky çiftlik. Pra duhet marr masa të tilla që të më siguroni një shifër të ardhurash të vazhdueshme dhe pak a shumë të përcaktuar. Unë kam menduar një masë të tillë që kam nderin të apropozoj për ta gjykuar. Duke lënë me një anë holësit, do t'ua parashtroj në vija të përgjithshme. Pra, çifliku ynë nuk jep më tepër përse 2%. Unë propozoj të shitet. Në qoftë të se, të holat që do t'i marim nga ky çiftlik i depozitojmë në bank, atëherë do të fitojmë 4 ose 5%. Po, dhe veç kësaj do të na mbetet një tepric nga disa mijërash me të cilën mund të blejmë një vilë të vogël në Finland. Ha? Më falë, sigur nuk dëgjova mirë. Përsëriten edhe një herë atë që thatë? Më parati depozitojmë në bankë, dhe me të pricën që betet të blejmë një vilë të vogël në Finlandë. Jo, nuk është fjala për Finlandë, po ju thatë diçka tjetër. Përsëriten edhe një herë atë? Po, propozoj të shitet çifliku. Po, pikërisht këtë e thëtë, ju do një të shitet çifliku, shumë mirë, ideje më rekulueshme. Falendit. Por a keni menduar ju si ku do të banoj unë, Dado, Sonja, ku do të banojmë ne, keni menduar për te? Kur t'vije koha, do t'a shikojmë dhe do t'a shqyrtojmë edhe këtë qështje, po s'mund të bëndë të gjitha mi një herë qështje. Po, s'ka menduar si budalaj se kjo, kjo qiflik i përket Sonjes pas vdekjes nanës, kjo qiflik është blerë si paj për motrën ti me të ndjerë, dhe unë pas kam qenë naiv, kur ka menduar se kjo qiflik të ti përket Sonjes pas vdekjes nanës. Qifliku i përket Sonjes. Kështë e këndështonë te? Unë po e bëj këte për të mirë të sonë. Jo, unë nuk po e kuptoj kështë se nuk jam në vetë, se nuk di, nuk po e kuptoj. Ju e pëse shqetësoni. Unë nuk them se propozimi dhe ideja ime është shkërqyeshme. Nëse të gjithë thonë se zbën, unë nuk do të ngullë këmë. Unë shkërqyesi. Unë jo këtëm që e avurojnë.
shkencën, po kam diçka edhe të afërt me ta. Për shembull, vllau im Gligor Iliç është i martuar dhe vllau i gruas së tij, Konstantin Trofimovic Lakedemonov, ju e njihni. Ai ka qenë magjist. Po vafla. Prit, pastaj se tani po bisedon për diçka tjetër, vafla, prit. Prit vafla. Ha po. Po. Ja, pyet e këtë. Ky çiflik është bler nga xhaxha i tij. Përse ta pyes? Përse? Ky çiflik atëherë është bler për 95,000. Babai pagoi 70,000, ndërsa ne vetëm vosh edhe 25,000. Ky çiflik nuk do të ishte bler sikur të mos kisha hiç dorë nga 300,000 në favor të motrës të cilën e doja pa mas. Çifliku është bler, bërë s'ka dhe kje falë punërsime të palotshme. Më vje keqë që e filova këtë bisedim. Çifliku thash është lartë, borç s'ka, dhe tani që unë plakët duhet të më kapin për qafe dhe të më hedhen për jashtë. Unë vërtet s'kuptoj që kërkon. 25 vjetë kam qeni kryet të këti çifliku, kam punuar dhe të kam dërguar para si qaja i më ndershëm, dhe ti asnjëherë s'm ke falenderuar për këtë. Si i ri, si ta shikë marë rogë njëjtë gjë, e jë rogë, dhe ty s'ka shkuar tërmet kur të më rritje të patë një grosh. Po Ivan Petrovic, ku të dje, nuk jam njëri praktik dhe s'kuptoj që. Po ti mund qëto e vetë sa të dojë. Përse nuk vodha? Përse nuk vodha dhe tani nuk do të isha në këtë gjendje që e, po do të isha qitë shka që më duhet do të ishte e nevojshme për në shrinë që ti me. Vash! Që të sonë, zduhet. Zduhet, Vanja, pëse të prishim raportet? 25 vjetë kemi ndajo në byllur për enda 4 mureve, si u rithi. Flistim vetëm për ty. Shpirtërisht ishim lidhur vetëm me ty. Lexonim librat për ty, ne të tërë kemi kaluar kod duke lexuar libra dhe revistat cilet tani i urej pa mas. Në s'kumtoj që kërkash. Ti për ne ke qenë një qenje te për e lartë. Artikujt e tu i dinit përmeç, pa tani mua të në sytë, shë gjdo gjë. Ti shkruan për artin, për nuk kupton asë gjë nga arti. Vanja. Të gjithë dhe libra dhe artikuj tua, gjithë të dini përmen, që tani i urejt pa mas, ti në mashtrove. Shtrimi, që në vete, më në fond, unë, po shkoj. Petrovic, kako që të heshni, të gjoni. Nuk të hesht! Vanja. Dario! Akoma nuk kam mbaruar. Ti më shkatron jetën. Ti ke qenë dhe betë sharmiku im më i keq! Gjdo më dohën! Dhe ishte drejt e ke të flasësh me mua me këtë tonë, miserabel! Miserabel! Në qovë që qipiku është ty të të mere, unë nuk jam nevoj për te. Ona, ti janë të një venqur, ti janë i kuzimshem, sigur të kisha qenë vete, unë të një të të isha bërë, si Schopenhauer ose Dostoevski. Pa milionë vete, Dada, pa shmejnë. Dada! Sonja! Dada! Sonja, ide! Sonja, ide! Sonja, shpirti dobro! Sonja, ide! Ndër! E di vetë, se që duhet bërë. Do të më mbash, vetë! Thank you.
qështje më në këtë. Më alergoni këtë marë. Në të shkojmë ata në shtëpis, ose unë po ikë që këtej. Pa, unë nuk mund të jetoj në një qëtimet e. Duhet nisëm i sot që këtej, është domës doshme të bëhemi gati që këtë minut. Njeri, njeri. Njeri mizerabel! Kesh mëshirë, baba. U dhe Daja Vanja jemi kaq fatkeqë. Duhet kesh mëshirë. Unë kujtoj se sikur Daja Vanja ishte miri, kopion të letra për ty edhe për këthen të libre. U dhe Daja Vanja kemi punuar pa pushim. Të gjitha ti kemi tërguar, se kemi ngrën bukën kohë. Nuk po thema ti që duhet, po ti duhet në fitosh, baba. Duhet kesh në shimë. Aleksandr, shpirt! Aleksandr! Eja, me rovëshme të lutem shumë! Mirë. Po shkoj të mirë në mesme ti, por unë nuk kam asgjë kundër ti, nuk e kundërshtoj, por... Ju duhet të pranoni se aji ka sjele të qytitës. Eja, që soje të lutem shumë! Mirë, me leo, përshkoj të përshkoj të përshkoj. Një qaj me manafera, edhe do të kaloj. Vetëm ti mosu në shpëroj jetë, adës. Mosu në shpëroj... A shef, ja, pushuam gjera që në prishën gjakun. E po këshu që ka shkuar nga fatim, fat fatale dhe. Pak më parë banë gjurë të mave, krisi batareja, torpë i zotit, mos më parë që në sytë kur më djerë të tila, anë të shokë ty. Në mi, Ilja, prap do t'jetojnë si më pak. Po, në mëngjesë, orën të do të pinë qaj, në ora një do të në drejk, e në mëram një në ora shtatë do të më lidhe më rëtryezës të kanë darë. Gjdo gjë të të bëhet në regullë. Kako që unë më katarja s'kanë gërën jufka? O, vedo, kako që s'kanë gëtuar jufka?
Iha, kako? Sot më gjesë o dada duke ecë rrugës. Friti bakali. E ti parazit. Pa e të shumë ka në nërë. Ti i dashurim. Përse i prëmë si fjallëve të kota të ati bakali. Të gjithë me punojim. As ti, as Ivan Petrovic, as Sonja ime, nuk rini me du të vivo. Të gjithë punojim. Por Sonja? Sonja është dadur në kopësht në dadur. Po bredhi bashkë me doktorin, kërkojnë Ivan Petrovicin, se... Se? Po kam frikë më zbras vetë. Po, ku është revolver i ti? E fsherë. E shumë mirë, Iva. Do të lajë në katët. Më lërë kashë! Ha? Më lërë më! Më lërë më një panjë! Lërë më një! Më lërë më një! Më lërë tash. Me gjithë kjerë, po, dhe për sëri, se nuk nisem pa maktyra të kemore. Unë asë gjë nuk kam marë. Mos më vojnë, duhet të qajnë sërë. Po, thash asë gjë nuk kam marë. Ashtu, ha? Mirë, po presë edhe pak. Pasaj më faqë po të vend, po duhet përdorë forcëm. Do të të lidhim edhe do të kontrolojmë, po flasë shumë si rozishë. Si të duash, si të duash. Dhe bësh budala kështu si që bërë unë. Të shtinjër dy herë, dhe të mos e qëllosh për këtër nuk dhe t'ja falja zë vetës. Qënë se kishe qef të shtije, do t'kishe bërë më mirë që t'ja hiqje vetës në bau. Pa, unë jam i të shmendrë, unë jam budala që nuk më arrestojnë, nuk më rrasin gjyë atje, po, nuk jam të malë ata që fshehin në në maskën e profesorit pa aftësin e tyre. Apo, nuk është e shmendur ajo e cila matot me plak dhe mandej e gënjenat e në sytë botës. Pashë si ti e përqafovë, pashë. Përqafovë, ti qërë dobe? Jo, zhjetë, kjo tokë është e qmendur që ju më banë juve, jo? Budalalëgje. Po, unë flasë budalalëgje, se unë jam i marë, sigurisht, flasë. Ti i marë, por i qëtiqëm. Më parë, shdo njëri të qëtiqëm e konsideroja edhe të semurje, normal. Kurse tani mendoj se gjendja normale për njëri unë është tjeti qëtiqëm. Ti e kretë normal. O, sa tërë më vjen, sikur të dje, që të bëj, asgjë nuk e zhvënë. Asgjë. Më shumë, njërë të shka, ja këtu po më thejë. Tëne jam 27 vjeqë, nëse arrit jetoj gjerë moshën 60 vjeqë, më mbetën edhe 13 vjetë, shumë. Me se të ti mbushi këta vite, si të ti kaloj këta vite, si kur të ishte mundur që të fillosh një jetë të re, si kur e kaluar atë jetë harruar, të zgjohesh në një mëngjes qartë e qetë, dhe qofi se ke filluar një jetë të re, si kur e kaluar është zhdukur, si tymi që zhdukët, të fillosh jetë të re. Po që jetë të re, po fletë? Për gjendje jo nuk ndryshon, ne nuk kemi më shpresa, as ti, as u. Ashtu? Jam i bindur. Njerë, diqka, ja këtu për më thejë. Oj, të lutë, më lërtësh, mjaftë më. Ta që do t'jetoj një gjimë, 200 vjetë pas nesh, të cilëve do t'na urej që e kaluam jetën pa kuptime dhe pa shije. Do shta do t'a gjenë jetën për të qenë të lumëtur, kurse ne kemi vetëm një shpresë. Edhe jasë të qëfar shpresë. Kuletë. Do të flemë në varët tona. Do të shfaqen vizione. Do të të këndshme. Po, vla. Në të gjithë rrethin kanë qenë dy intelektual. Unë edhe ti. Por, në harkun e 10 vjetëve, në thithjën, jeta u rejtur, jeta e shpifur, ajo në helmoj gjakun me atmosferën e sajt prishur, dhe ne u bëm njerës banal, si gjithë të tjertë. Por, që të lutë, mos më baj me fjallë, me e pa të që more. Asë që nuk të marë,
Asgjë. Banja. Asgjë nuk ka botë. Jo, më morë nga kutia e laçeve një shishe morfinë dhe nuk po ma jep. Shikon, në qofë se e ke vendosur që t'ja heqis vetës, atëre shkoj e hiqe vetës në pyll. Të lutem, ma jep, sepse ndryshe do t'kujtojnë se ta kam dhënun morfinën. Mos më lënë një barë për sipër që të filloje të t'bëja autopsinë. Kujto se kjo është e kolajt, është e ndeshme, është të lutem. Elena Andrejna. Sofia Aleksandrovna, daje juaj më ka marri nga kutia i laçeve një shishe morfinë dhe nuk po ma jep. Të lutem, unë duhet të nisem. Elena, ti e more morfinën? A je more. Këtë janë i bipë. Jepja dhe e vënja, pëse në trëmë? Ndoshta jam më fatë keqë se ty, po nuk po e më basë të oruan. Duroj dhe do duroj të teri sa jeta ime të marrë fund vetë. Duroj dhe ti taja. Shko jepja ikë. Hase je mirë. Do të vi keqë për ne dhe do t'ja japësh. Shko jepja. Shkoda ja. Na. Merve. Ivan Petrović, këtu jeni. Shkoni te Aleksandri, do t'ju thot diçka. Nisem, jam të mirë. Të shti? Po.
Se ju në këtë botë nuk keni se çfarë bën. Nuk keni asnjë qëllim në jetë. Vëmendja juaj nuk është e përqendruar gjikund dhe herët ose vonë ndjenja do t'ju mposhtë. Kjo është e paevitueshme. Kështu që do të ishte më mirë që kjo gjë të ndodhte këtu në natyrë sesa është romantike. Këtu ka pyll. Vila gjysmë të rënuara sipas shijes së Turgenjevit. Sa i këndë shumë jeni. Do t'ju kujtoj me knajtësi. Ju jeni njëri interesant dhe original. Ne nuk do t'shujeme më kur. Prandaj pse të pshej. Ju kanë dëshuruar pak. Shtrëngojmë dorën njëri tjetrit dhe letë ndarëmi si miqë. Mos më kujtoni për të keqë. Po shkoni, ha? Ti ju duke nisi njëri i miri, për zëmbërt, por pse se që shëruani dhe diçka të çuditshme në vetën tuaj? Në latë papun. Papunësia na ungjit si smundje, të i gjënë të roqë dhe mua. Një muaj të tërë nuk kam barazgje. Ndërkohë që në pyjet e mi, në pyjet e reja, fshatarët kullosin batin. Kuto po shkel këmba juaj sjell shkatrim, për këtë jam i bindur. Në qoftë se do të qëndroni këtu, jam i bindur që shkatrimi do të ishte shumë i madh. Unë absolutisht do të mbaroja, po dhe ju nuk do të dimni të mirë. E po nisëm atë. Finita la komedia, nisëm. Po e marë për kujtim. Se që diqme është, nuk do të shihemi më kurë, shtu ndodhë me shdoj gjenë këtë botë. Po, me qënë se akoma nuk e hyrë dhe javanja me tufë në të rëndafilave, më lejonit t'ju puthë. Me pondana, apo jo? Ashtë e vërtetë. Shukra. Bukur. Ju vaj gjithë të mire. Le të dalë ku të dalë, njërë një. Kush kujton të kaluarën qoftë më të mirë.
Pa sa srećen tovi, beda kature onove, ljuajta me vedan, ti me mendova šum. Dhe mund të them se jam në gjendje të shkruaj një traktat në këshilla për brezin e ardhshëm. Traktat se si duhet të jetoj njeriu. Unë me gjithë që e këta falj, dhe të lutëm të më falësh edhe ti mua. Jam të mirë. Jo, do të vazhdoni të merrni patë shumë që keni marrë deri më sot. Profesori nderuar. Dalla. Dilni në fotografi dhe më dërgoni. E ju e dini fare një si sa fort ju duha. Lam të mirë. Lam të mirë. Lam të mirë. Lam të mirë. Lam të Më vjen keq, vasho që nuk u pam, dhe pam dhe mbes. Vasho të mbes. Por e leoni shplakun, që të bëj vetëm një vrejtje me që pëndajmë. Zëtrinja, duhet të punojmë. Duhet të punojmë! Mirë me që. Ne nuk të të shifim i më kur. Lëmë të mirë. Lëmë të mirë, pëllonë. Helen? Lëmë të mirë. Bapte. Pse nuk shonë ti për cilësh? A jo, së mundëm, letë shkoj, letë shkoj, së mundëm, jo, së mundëm. Profesori është i gëzuar. Tashti nuk e ndjell dot më as me kulaç që të bëj këtu. O nisa. O nisa. Zoti qoftë me ta. E po da javanja e a bëjmë diçka. Po, do të punojmë të shë, po në që në së mundë në të shë. Jam e mërzitur që unë njësën. Përsa më flikët. Una e parë që duhet bëjmë është logaria. E kemi lëmë fare pas dore. Edhe sot në i kërkuan logaria.
Logaria. Shqecim. Majat e pembe kërcasin. Bulhi në këndon. Shëngrotë. Shëngrotë. Nuk më bëhe që ti që kej. Se nëzitove, shëri këtu. Nuk bënda, do. Nuk bënda. Bogje, vjetë kam vetër dhe 2.75. Kur do të qihemi? Jo, më përpara se sa të vi vera, në dimër është vështirë. Po të ndodhë gjë, më lejmëroni, do të vi. E po, faleminderit për bukën, për kripën, edhe për fjalën e mirë. Me një fjalë për... me një fjalë për gjithçka. Kam të mirë, dado? Nuk nisesh, papi, qaj? Nuk duhet qaj, do. Po një rakip? Ndoshta. Pashti në Afrikë, siguri bën shumë nxehtë. Është të mërshme. Ndoshta. Shumë të rrëtë. Gëzërë. Së më përcilë, dado. Ja. Nuk është nevoja. Shërit, 16 grosh gjallë dorës 2. Vje i me dashur. Sigur të adish, sa jam i mërzitur. Sa jemi mërzitur, si më të dishë. S'kemi ishte bëjmë, duhet të rojmë. E tjetojmë ditë të tëra me rafë, mbrëmje të gjata. E durojmë shdo gjë që do të nësi o fatë. Kur të vitë dita jo, e do të vdesim, të porunë. Këtë e një se vuhet, nëse qanë. Se kemi qënë të përhuar. Edhe Zoti do të ketë më shirë për me. Se dhe do të qojmë jetën e ndritur, jetën e vuhë. Edhe do të gëzojmë. Dhe gjitha fatkesi tona, do të shojmë me malin qime dhe... edhe do të busqeshim. Unë besoj, besoj me misha me shpirë plot pasion. Do të qlovem. Do të digjoj mëngjit. Do të shojmë një qjellë plot me diamant.
të shohim se si e keqja që është mbi tokën e vuajtje tona do të shtypen. Dhe do të triumfoj mëshira e cila do të hapet në tërë botë. Atëherë jeta jonë do të jetë e qetë, e qetë e butë, si për në Delia. Unë besoj, besoj. Do të çlodhem. Do të çlodhem. Do të çlodhem.